nga kuzhina e Irit, sot kam vendosur për përgatitje një drekë shpejt edhe shumë çeshme, përbërë se që na nevojitën për këtë drekë janë 1 kg e 200 g me komat pules, i kemi pastru me ujë, mandej nevojitën e unën tjetër patate, për marinimin e komave të pules, nevojitën spari, vetëm kryp edhe një lukte mesme me biber të kuq, mandej i lem më pushu. Në anën tjetër e morim marinimin tjetër për komat pules, i qesim pra 2 lukte gjelës me mjolt, 30 ml me soja sose, 100 ml me vaj, një lukte mesme me hudhër të bluar ose 3-4 thelbi hudhër të shtypur. Mandej nevojitën një lukë të mesme me biber të zi. Këta janë përbërësit që në nevojitën pra për marinimin e komave të pules. Mandej marinimin e patateve, spori grina, edhe i marinojna vete me vaj, pak kryp edhe biber të kuq. Forën e lëshojna pra në temperaturë 180 gradë, me unëzë edhe me njëherë fillojna pra me marinimin e komave të pules edhe përgatitjen. Së pari, fillojna pra me komat e pules, basi kemi pastru, e morim thiken edhe ja bojna nga 3 vija kështu. Basi ku ata është e nëzëtë, shkon një drek e shpejt edhe e shishme, një ide pra për juve krejt motrave, ashtu edhe vlazërit, sepse ka dhe shumë vlazën që përgatitin ose jetojnë vetë në gurbet, një ide pra për një drek shumë shishme. Kena prej në treve në pra gjitha komat e pules. Ta shte e morim një lukë të mesme pra me biber të kuq. Një lukë të mesme dhe biber zi. Edhe pak kryp. I përzina me dorë. Në anën tjetër e morim soja sose, hedhim në një pjatë. Mandej e morim mjolten, 2 lukë të gjelës, e bashkojna me soja sose, e shtojna vajin, bas vajit, shtojna pra edhe hudhër të bluar. Një lukë të mesme, pra hudhër të bluar ose 4 thelbi hudhër fresh të shtypur. Përzina mirë. Basi e kemi përzi edhe marinadën, ja hedhim tashti edhe komat pules krejt, i përzina rap mirë me duar, edhe i lem tashti komat e pules të mbulluar me nailon ose folje të kuzhinës që është për 20 minuta, kështu pra të mbulluar ama shi lem.
Basi i kemi marinu pro komat e pulles, tash të fillojna me patatet. I morim patatet. Edhe i prejna ju shumë të holla. Kështu praj prejna. Të më të vogla vetëm në dhe tre dhe në ndërështë. Ta shdojim edhe patatet e reja, që nuk kemi nërvoj mi qëru, me levore te për të mira bënë. I prejna pra patatet të shto. Pasi që i kemi ndo edhe patatë të kështu. Ta shti pra morim biber të kuq, një luk të mesme, pak kryp, edhe vaj, jo shumë pak. I përzina edhe patatet me biberin e kuqvojn edhe pak kryp. Edhe morëm një tepsi, ku mbi tepsi pra qesim letër për pjekje. I rënditim patatet edhe i rënditim po ashtu edhe komat e pulës që i kemi marinu. E morëm pra tepsin. Marrim edhe komat e pulës, i rënditim, pra mbi letre që është për pjekje. I morën të ashti edhe patatet, rëndite me tepsi. Tepsin është një në furë, i kryni pun tjera, dreka bëhët shpejt edhe shumë e sheshme tash, si dhe mos tash kohat e nëzejta pra. Nuk shkon edhe ushqimi rëndë, sa ma letë, sa ma shpejt. I rënditim pra gjitha patatët me tepsi. Kemi rëndit edhe patatët, tashti e shtina me njëherë tepsi në furën e nxehur pra në temperaturë 180 gradë. I morim tashti komat e pulles edhe
qesim në pjot. Ona shkom qitë ketchup edhe majonez, kështu e kanë qef pra edhe fëmija. Besoj edhe fëmija ju, kështu i pëlqen pra me ketchup e me majonez. Me të vërtet, bëhen shumë të shishëm, ta shimorim edhe patatet. Edhe dreka pra duket kështu. Një drekë e shishme, e shpejnë përgatitje, ja vlen ta provoni tashti për kohrat e nxehta, edhe komat e pulës me të vërtet bëhen shumë të rreshtë edhe shumë të shishëm me ata përbërës që i kemi përgatitur. Kjo ishte receta që desha me ndosat për mja u dhunë edhe juve një ide që me përgatit kur nuk keni ide pra për drekë. Ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mia, faleminderit për krohen që pa bëni, faleminderit për komentet e bukura deri në recetin e radhës. Nga kuzhina në erit ju them, miru pofshim!